Pjesë e kontributit në fitoren e Vllaznis ndaj Partizanit, ndeshje kjo e luajtur mbrëmjen e së dielës në stadiumin Loro Buriçi, është edhe shqiptaro-maqedonasi dhe miri-miri. Futbolist ky që pas një karriere me disa skuadra të kampionatit Maqedonas, por edhe me Kamzën në kampionatin shqiptar, këtë sezon futbolistik luan për ngjyrat kuqe blu. Në një prononcim për TV1 Channel, Demiri shpreti I kënaqur për fitoren ndaj të kuqve, si dhe me ecurinë e Vllaznisë në këto 8 javë, kampionat si kryesuese e tabelës së klasifikimit. Sinqerisht jemi shumë të kënaqur, domethënë si gjithë ekipi, edhe vetë jam shumë I kënaqur. Shpresoj që të vazhdojmë kështu, pres edhe më shumë të jap për këtë fanell, sepse meritojnë të gjithë tifozët e Shkodrës. Mendoj që fitoria ishte e bindshme. Kemi bërë një pjesë të parë shumë të mirë, pjesa e dytë gjithashtu, e kërkuam golin dhe Zoti na shpërblei kështu në minutat e fundit. Sipas Imerit, rezultatet e arritura nga Vllaznia në këtë pjesë të parë të sezonit janë pasqyrë punës së mirë që po bëhet tek Vllaznia, ndërkohë që përkundër mosbesimit të disa analistëve sportiv, premton një ecuri po kaq pozitive të skuadrës edhe në periudhën në vazhdim. Puna e madhe që kemi bërë në përgatitje na është përblyer. Kemi besuar të gjithë në vete, me gjithë trajnerin dhe shpresoj që me shumë punë, me entuziazëm dhe me këtë, si ta them, me këtë uri që kemi të jemi aty ku jemi për momente. Është e mirë kur ekipi ecë mirë, por të them të drejtën jam shumë kërkues të vetja, pres edhe shumë më shumë, por shpresoj që në të ardhmen do të vijë edhe ajo, pse jo. Në mbyllje, Imeri flet edhe për sfidën e radhës atë që do të luhet këtë fundjavë në transfert me ekipin e Laçit në kuadrin e javës së 9 të kategorisë superiore. Laçi është një kundështar I fortë, është një kundështar që meriton respektin maksimal, duhet vlerësuar shumë. Do të shkojmë në Laç të hapim më të mirën, nëse bëjmë atë që kemi bërë në ndeshjet e fundit, besoj që do marrim 3 pikë. Titulli kampion është një fjalë shumë e madhe, po jemi në rrugën e drejtë, në rrugën e duhur.